Gruem ka vdek, që 7 vjet, të jem martu për 2-3 herë. Edhe me këto shumë mirë. Faleminderit Pejsana, po. Do të thotë ka pranuar edhe me fëmijë dhe s'e ka pas problem. Po, s'ka pas problem. Antonjet me gruan edhe me fëmin që i ki me tjetrën, çish janë raportet? Super, shumë mirë. I bën punë të shtëpisë, i kthej fëmin me ato që më kanë fëmijë e sajna. Ja. Se e shën gruaja intervistën një mesazh. E dua shumë. Dallesh edhe mua edhe unë e dua ato. I faleminderit Pejsana që më respekton edhe respekton familjen time, se e ka pranuar çish më kanë çashtu. Sa ju pëlqen me vizitu Kosovën dhe sa shpesh vjen? Në vizh për çdo vjet. Ta shpenz janë jam, ta shë rvi, çdo 5-6 muaj rri dhe kthena. A po të pëlqen më shumë këtu, domethënë me neta, se aty? Sigurisht, sigurisht. Kero pishmon që e ke lënë vendin. Sigurisht, po nevoja, zorit që... Sa vite kemi gru jashtë vendit? Sa vite? Që 577, që 46 vjetë, thëmë. Dhe i kërop ishme që e kilon vendin? Sigurisht, sigurisht. E atje, a ke mujtë me u adaptua, ka qenë vështërsi? Me zore, gjithë shka të ndodhë. Mune, për shama, jem shku këm punua atje i rritë, 21 vjeqarë. Ja këm fillu jetës atje prej zeros. Që se e kështë rikëthy jetën edhe një herë prej zeros, a ishe shku prapë? Jo. A me ndonë që kështë mujtë me gjithë vetën këto? Po si jo. Vend tonë, s'ka ku shko ku dush, ma mjesën vend tonë, se gjon kërkun. Fëmija, a keni ndërum? Gruem ka vdik. Që 7 vjetë. Ngushëllime, sa është e vështirë jeta pa grumë? Pa, është vështirë, normal. Pa, është balë, për tash se jem martu për 2-3 herë. Jem martu për 2-3 herë? Cila po të bënë ma të lumëtër, ma i lumëtër, cila po të bënë? Që ke pytje zashme është. Me cilën dhijesh... Me to që... Ki posë? Po, smi, kom 7 mime. është zarë, normal, është zarë, po që kam e po jeta... është e tilë, si që kam e po, së mund është me zrelë jetën ti. Am të regon, sa ta kujton ish grumë, ta shkjo? O, për grumë, që am bëthon ta shme, se më shohin, se më bënë më folë atit. Që mirë, kom që jetën mirë bolë, po edhe me këto shumë mirë. Fajmë dhe Pejsana, po zdo të mira me to, mirë kaloj super. Ka pranu edhe me fëmijë dhe se ka pas problem. Po, s'ka pas problem. E mardonjet me grun edhe me fëmijë që i ki me tjetërën, qësh jenë raportet? Super, shumë mirë. E konsiderojnë si non, paka shumë? Po, e respektojnë shumë. Se është edhe kjo për me respektu, se i bën punë të shtëpisë, i kthej fëmijën me ato që më kanë fëmijë e sajna. A i ka rokësoj me i rritë këta fëmijë, a i kalon ish gruja fëmijë e vëmijë? Jo, jo, së të krejtë më dhe i këm pas. Jënë këtë rritën, me i vogën i ka 22 vjetë, 22 vjetë. A i ke martu djentë në ndonjonin a ju? I kam dytë, martu një jo. E rejat, sa po ta duen ta shgrun? Gjitha. Gjitha e... Kanë raportet mira? Shumë mirë, shumë mirë. Super. Jam i knaqë me ta. Qëse e shen gruja intervjistën një mesaj, qka i kështë thonë, di qka që se ke thonë? E duar shumë. Po. Dhe, cila po të bënë ma të lumëtër, ma i lumëtër, cila po të bënë? A, që cilën dhijesh? Me to që... Ki posë? Po, smi, kom 7 mime. është zarë, normal, është zarë, po që kam e po jeta... është e tilë, si që kam e po, së mund është me zrelë jetën ti. Am të regon, sa ta kujton ish grumë, ta shkjo? O, për grumë, që am bëthon ta shme, se më shohin, se më bënë më folë atit. Që mirë, kom që jetën mirë bolë, po... Edhe me këto shumë mirë. Faleminderit Pejsana, po zdo të mira me to, mirë kaloj super. Po, do të thotë ka pranuar edhe me fëmijë dhe s'ka pas problem. Po, s'ka pas problem. E mardonjet me gruan edhe me fëmijën që i ki me tjetrën, çish janë raportet? Super, shumë mirë. E konsiderojnë si non, paka shumë? Po, e respektojnë shumë. Se është edhe kjo për me respektu, se i bën punë të shtëpisë, i kthej fëmijën me ato që më kanë fëmijë e sajna. A i ka rokësoj me i rritë këta fëmijë, a i kalon ish gruaja fëmijën e vogël? Jo, jo, së të krejtë më dhe i këm pasë, po. Jënë krejtë rritën, me i vogën i ka 22 vjetë, 22 vjetë. A i ke martu djentë në ndonjonin a ju? I kam dytë, martu një jo. E rejat, sa po ta duen ta shgrun? Gjitha. Gjitha e... Kanë raportet mira? Shumë mirë, shumë mirë. Super. Jam i knaqë me ta. Po, qëse e shen gruja intervjistën një mesaj, qka i kështë thonë, di qka që se ke thonë? E duar shumë. E duar shumë? Po. Dhe i faleminderit Pejsana që më respekton edhe respekton familjen time, se e ka pranuar qysh më kanë çashtu. Vjen shumë mirë ndërum. Sa për të ju lutem, faleminderit shumë.
Qish po ishen kështë djemët? Këto tash as... Jo mirë, jo, jo, asë më këshyri. Se s'mi këshyri? Në ko për shka mi këshyri, se pa lidhje. Qa e kështë thonë që aty në djemëve që lëshojnë pjallë? Naj, no, se pa lidhje, dyqysh, zi. Se unë tash kam qef me dollë, për... I bëjnë ka njerë i lëshojnë dokumente pa lidhje edhe... Jo. A dëmë ja bo letrat në idealit të Kosovës? Jo, tash dycu dhe dyqysh të mashtrujnë, let të mashtrujnë. Qysh do të me qenë mashkullë ideal për ty? Qa do të me posë, qaj mashkullë që me të atërhej këty vëmendjen? Nëjse, tash unë e re jam hale nuk guzaj, adin. Okej. Edhe nuk kam qef, po tash... I shkullum pa, shqiptar. A, jë thëmë ti në Kosovë? Ju, në Austri. Aha, okej, edhe qëka këtë thëmë? Edhe i respektu shumë prindve këtu sene. A, me ndën që ka djemë qështë, qështë e lypë? Ka. Qështë po ishen kështë djemët, për gjithësi? Këto tash asë? Ju, mirë, ju, ju, asë shumë këqyri. Se s'mi këqyri? Se në ko për shka mi këqyri, se pa lidhje. E ata ty apo të këqyri? Po, po, s'kam qabaj. Qëka po ju thuti kur për të ngucin atë aty? Se, i njërim, mas mirë të i njërim. A të bëngon kështë kur del me shetit me shoqë edhe që të lëshojnë fjallë? Po. Qëka ju kështë thonë që aty në djemëve që lëshojnë fjallë? Nalë në, se pa lidhe, dyqysh, zi. Nalë në? Nalë në. Kema nalë në, stop. Po. Se bëngon një qiken. Se, unë të ashtë kam qef me dollë, po i bëjnë ka njerë i lëshojnë dokumente pa lidhe edhe... Po, normal të zbojnë me unë dimir. Jo. A dëmë ja bo letrat në idealit të Kosovës? Jo. Ja. Jo. Se... Dhe me morë nacionalitet tjetër atë? Po. Jo, nacionalitet jo, po... A tjetë që është, po. Dhe me thonë, këto djemët e kanë X, asë mos të shpresojnë. Po, që kanë? Së mene që është mirë se... Se? Ta është dicu dhe të qysh të mashtrujnë, letë të mashtrujnë. Ko në ashtë, apo... Po, me ndonë që dojmë ishë për letra? Po. Ko e, që ashtu, me në jone, që ka vishë për letra, edhe që të mashtrujnë. Po, në që se të mashtrujnë, i preshje letrat më repta në shumë. Edhe e len rrug i len. Ban. Po jeve, e hukohen edhe monimin e këtu senet edhe zi. Dhe me thonë, nëse të kishë pëlqy në ideal këtë, sa i tash për pushime, nëse të kishë pëlqy shumë edhe ishe dashuru, që kështë e vepru? Sen. A i kështë ropi shumë fjallëve tua? Për... Që si janë drisht litrat? Jo, se... E re janë për me menu e kështë a bosen. Masë mirë, të pësë për bosen. Po kështu qika, qësh po ishen ti në Kosovë? Dë bukra, kështu shumë bukra për në me. E po pëlqen, amo, mirë. Edhe ti okej, bukur, edhe të rëj suksesën njëtë. Fajm dirit edhe juve. Qësh po ishen kështu djemët? Këto tash asë? Jo mirë, jo, jo, asë shumë këshyri. Se s'mi këshyri? Në ko për shka mi këshyri, se pa lidhje. Qa e kështu thonë që aty në djemëve që lëshojnë pjallë? Naj, no, se pa lidhje, dyqysh, zi. Se unë tash kam qef me dollë, po... I bëjnë ka njerë i lëshojnë dokumente pa lidhje edhe... Jo. A dëmë ja bo letrat në idealit të Kosovës? Jo. Tash dycu dhe dyqysh të mashtrujnë, letë të mashtrujnë.